Në palatin e sportit Ramazanjala, sport dashit dursak, janë bërë pas ditën e të shtunës, dëshmitar të një për ndeshe më të bukur dhe emocionale të kësaj superligit të basketbolit për meshkoj. Ekipi partizanit vindën këtë ndeshe i përforsuar me dy lojtarë Amerikan, me jafë në pozicionin 2 dhe 5, të cilët me performansën e tyre e rritën kualitetin e përfajsimit të kësaj skuadre në ndeshe. Për hirtës së vërtetës duhet pranuar se partizani ka ndërtuar një ekip të kompletuar me emrë të njërët basketbol dhe shqiptar dhe të huaj. Dhe me dy Amerikanë cilësor, ata erdhe në palatin e sportit Ramazanjale me pretendimin për fitore, por ishte profesionalizmi, loja është dërvild dhe shpirt i gare së ekipit nga mosha e rejë rrëth njëse të revjeqare që përbëhet, të cilët nikuan që loja të mbaj me të njëtin temperitëm dheri në momentet e funit të ndeshes, e cilat në kohën normale përfundoj me barazim por ishte koha shtesa e që vëllosi përfundimisht fitorën e të utës, e cilë të regoj dhe njëherë që ditë e luaj dhe se e meriton plëtsisht të jetë në rekipet kërësuse të këti kampionati. Specialistët e kanë silësuar si një gëndeshet më të bukurat kampionatit, ku të dy e ekipet luftuan fort për vendin e dytë. Ata theksojnë se skuadra bregdetese fitoj 84 me 77 në e kryqitetesve, pas kohës shtes në një përbadi spektakolare dhe të luftuar dheri në fundë ka arregull të mbyll 69 me 69, por në shtesë konstatojnë ekspertët, dërsa ishin më të sakt dhe fituan me meri 84 me 77, duke mbajtur vëndin e dytë, nësë dhe kushë së zbresin për në vëndin e tretë.